Ndonë se viti 2020 është konsideruar si viti sigurisë rrugore, shifrat flasin për rritje të numrit të qytetarve që humbin jetën, si pasojë aksidenteve. 24 viktima u shënuan si pasojë përplasjes së mjeteve gjatë muajit shtator, shifrat të cilat tregojnë rritje me të njëjtën periudhë të vitit 2019. Gjatë mbledhjes së zhvilluar me drejtuesit e sektorit të policisë rrugore në Shqipëri, Ministri i Brendshëm Sander Leshaj u kërkoi drejtuesve qendror dhe vendor të policisë rrugore të fokusohen në punën e tyre në disa drejtime të rëndësishme, nën moton Vision Zero, që synon zero viktime deri në vitin 2050. Raport me Bashkimin Evropian, në këtë fushë ne jemi prapa dhe këtu do ta masim vetëm. Strategjinë Evropiane për sigurinë e rrugëve, do të shihni se ajo ka 8 indikatorë. I pari merret me shpejtësinë, matë se sa është përqindja e mjeteve që nuk respektojnë limitet e shpejtësisë dhe ndjek të tregus. Ky është i tregus që duhet ndjekur. Çfarë tendence ka ky tregus? Po rritet numri atyre që jetë i kalojnë, apo po ullet? Përdorimi i rripit të sigurimit dhe i sistemeve të sigurimit për fëmijët. Është po ashtu një ndër kontributit kryesor mbas mbajtja këtyre sistemeve të sigurimit për të rritur apo për fëmijë, është një ndër shkaqet dhe faktorët kryesor në rritjen e fataliteteve. Sa i përket fëmijëve, neglizhencat janë alarmante, shkelet janë masive, pa përgjegjshmëria është e rëndë, masat mbrojtëse për ciklistët dhe motociklistët. Mungesa e mjeteve mbrojtëse për ciklistët dhe motociklistët është burim i madh i fataliteteve dhe aksidenteve tjera. Tashi nuk duhet ju them se si është kjo gjendje në Shqipëri. E dini më mirë se unë sepse i shihni për ditë se si u thotë në Shqipëri në biçikletë apo në motociklete. Gjendja në këtë fushë është e rëndë. Një pjesë e madhe as nuk e kanë gjikun të shkruar në koshiencën e tyre që kur blen biçikletën duhet blesh dhe pajisjet mbrojtëse që duhen për të hypur në të. Përdorimi i alkoolit. Përqindja e shoferve që përdorin alkool. Mbetet ende i lartë, edhe shifrat tuaja tregojnë që me gjithë masat, me gjithë ndëshkimet, mbetet i lartë ky tregus. Dhe ky tregus duhet ulur. Është përgjegjësia jona të denoncojmë apo të hetojmë rastet kur konstatojmë dhënje të kolaudimeve të pa rregullta. Një tjetër problem që preku Leshaj ishin parkime dyshe, të cilat kërkoj të luftohen si virus nga policia e shtetit dhe ajo bashkjake. Parkimet dyshe duhen luftuar si virus nga policia e shtetit dhe nga policia bashkjake. Zyre shtypit në Ministrinë e Brendshme, bëri me dije se brenda pak javësh në kuvend pritet të shkoj paketa me ndryshime në kodin rrugor, e cila parashikon e shpërsimin e masave për një sër shkeljesh.